Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Kujtja me rëtë mendja, mandarinat është dukin thijan nga flokët për gjithmonë, e ja se si. Mandarinat janë agrume më të shëndechme dhe më të pëlqyra nga konsumatorës shqiptarë. Antioksidantët që gjendën të mandarinat ullin kolesterolin e keqë dhe largojnë në e lira në organizë. Mandarinat janë të pasura me fibra dhe stimulojnë rënje në peshë. Përveç mi peshës, konsumi regullti mandarinave ndihmon në ekulibrimin e tensionit të gjakut. Vitamina C të mandarinat ndihmon kondër tëftohurës dhe forcon imuniteti. Vitamina C lua një rol shumë të mirë në trupin e njeriut dhe një prityre është parandalimi thinjave citon bright side për cilat janë në shkaqet kryesore të thinjave. Ekspertët kanë identifikuar disa për shkaqeve më të zakonçme të zbardhje së flokve. Një prej tyre është edhe problemi me ushqimin. Si pas të dënave, mungesa vitaminas B12, zinku dhe bakrit, shkakton shfaqe në para koshme të thinjave. Këto ushqime ndihmojnë në procese metabolike që u jabin flokve në gjurë naturale. Një prej arsyeve janë edhe faktorë gjenetik, Në shumë raste, faji pas shfaqjes së me të thinjave qëndron te faktori gjenetik. Në këtë rast thinjat janë në realiteti i pandryshueshëm. Ndotja mjedisore, ndotja e përditshme që rrezikon flokun e dobëson më shumë atë. Kjo gjendje mund të jetë e pajisshme dhe shkakton zbardhjen e, e flokut. Stresi është një tjetër arsye. Tensioni i lartë, stresi dhe ankthi janë ndërshfaqjet kryesore të zbardhjes së flokëve të parakoshëm. Flokët që bian si pasoj e ndo një trauma ose stres që mund të rritën sërisht, por kësa jere të thinjur. Një tjetër arsye për thinje e flokëve është dhe tiroidja. Ekspertë të thonë se njerëzit që vuaj nga tiroidja ka në tendencen të thinje para kohe, por si ndihmojnë në mandarinat kundrë këtyre problemeve. Se pari dhe duhet dini se thinja shfaqen kur në organizëm ungojnë ushqyës kërësor pra vitamina, minerale dhe antioksidantë. Një projektur e vitaminave kryesore kundër thinjave është ajo e bëdym djetës që gjendet më shumë tek mandarinat. Kjo vitaminë e rëndësishme ndihmon duke nga dalesuar të gjitha përgjeset të thinjave. Vitamina C ndihmon trupin të prodhoj më shumë kolagjen. Vitamina A e cila gjithashtu gjendet të mandarinat ndihmon flokun që tjetë më i hidratuar. Mandarinat janë të pasura me shumë fiber, vitaminë dhe antioksidantë të domës do për shëndetin dhe për linjën të uajat. Ja cilat janë në përfitimet qësjet, konsumi regull tityre, të shishme dhe të sezonit, mandarinat janë një recete mirë për shëndetin, madje edhe për bukurin. Ato janë një burim i shishëm i vlerave ushqyese që kryen një veprim brojtës për trupin e njeriut, ato si edhin antioksidant të fuqishëm që kundrështojnë në veprimin e radikaleve të lira, ndikojnë në në, mos plakin e qelizave, për më tepër, a do të një edhe organizmin që të forcohet. Një arsye tjetëre mirë që t'i përfshini ato në dietë. Mandarinat, shi portokalli dhe varetet e të tjera të agrumeve, sigurojnë një lëndë të përkryer si që pektina, Një fiber e treqme që lufton shumë dhe papritura të uris. Për më tepër, ajo kryen një veprim probiotik. Pektina lehtëson zorën dhe promovon arritin e bakterive të mira të domësdoshme për mbajtje në në formë dhe të shëndechme të organizmit. Mandarinat si edhin redhë 72 kalori për 100 gram dhe e janë në gjithashtu një frut shumë i sheqerosur. Ato sigurojnë në sheqerna të thjeshta që asimilojnë lehtasin nga trupi. I është për t'i konsumuar ato në mëngjes, ose si një meze e lehtë më i disvakteve me një tjetër, në mënyrë që të mos rezikoheni të mbusheni me shumë shqeqerna dhe kalori të tepërta për organizmin. Ato s'jedhin si minerale aleate në funksionin e duur të sistemin nervor. Janë të pasura me kalium, me magnez. Përveç kësaj ato sigurojnë vitaminën B, përshirë vitaminën B1, B3, B6 dhe B9, të cilat janë të do mëzdoshme për të luftuar lodhjen nëndore, fizike, por edhe për të marrë më shumë energji. Duke konsumuar mandarina, do të duke një më të një. Mandarinat ka në vetit të mira kundrë plakjes, ato janë një burim burimi mirë antioksidantve, ato janë në të pasura me vitaminën C, të domëzdo shme për prodhimin e kolagenit, protein e cila është e përbërë nga lëkura, kocka, tendina, muskuj dhe thojnë. Falve primit të saj kundrë plakjes, blokon veprimin e dëmshëm të radikaleve të lira dhe kundrëve pron, stresin oksidues për për plakjen e indeve. Mandarinat ka në një veprim të mirë detoksifikues. Ato sigurojnë shumë fiber të domazdoshme për të ndihmuar në eliminimin e toksinave dhe substancave dhe mbeturinave që shqetsojnë organizmi. Ato sigurojnë shqeqerna që me njerë sigurojnë energji për trupin e njeriut. Sigurojnë një larmi të gjërë të mineraleve përfshirë kalium magnez, të domazdoshme në luftimin e ngërqeve të muskujve dhe kalciumit i cili është i vlefshëm për shëndetin e kockave dhe të njëjeve. Falë pranisë lartë të vitaminës cënë. Mandarinat forcojnë dhe ndihmojnë në nëmbrojtje në kundrëveprimet të shfaqës të ftohjes, dhimbjeve të fytit, qëregullimeve dhe problemeve të tjera sezonale. Fruta dhe mandarinave janë në mjaftë të mira për organizmin. Shumë njërës janë të vedishëm se përfitimet e ngrënjës të tyre ufrojnë shumë vlera ushqyese. Në këtë video do të rendisim të gjitha përfitime shëndecore nga ngrënja e mandarinave si pas health.com. Mandarinat janë të mbushur me antioksidantë që ndihmojnë në sinë luftimin e radikaleve të lira, përgjithëse për formimin e sëmundjeve dhe plakjes së parakoshme. Ato janë një burim i shkëlqyer i vitaminave A, vitaminës C, si dhe hekurit, kaliumit, folatit, fibrës dhe flavonoideve. Ato ofrojnë një mbështetje dhe një sistem të shëndetshëm të tretjes. Karakteristikat antioksiduese, pra fibrat dhe glutenin e një mandarin, e bëjnë këtë frut të tretet me lehtë konsumi në mënyrë të rregullt mund të ndihmojë edhe ndonjëherë në, në kapsllëkun dhe në fryrje. Ato inkurajojnë në detoksi. Si të gjitha frutat e tjera agrume, mandarinat kanë në natyrë shumë alkaline, gjë që e bën një frut shumë detoksifikues. Karakteristika alkaline të mandarinës mund të ndihmojnë në pastrimin e trupit nga toksinat që grumbullohen në të. Mbështet një zemër më të fortë. Mandarina është një ushqyes i shëndetshëm i zemrës flavonoide dhe përbërjet antioksiduese ndihmojnë në shpërndarje në qarkullimit për të mbajtur arterje të pastra dhe plakat e pa dëmtuara. Ull stresin në mënyrë naturalet Mandarinat mund të ndihmojnë në parandalimin e ndinjave negative të stresit dhe të angthit duke prodhuar neurotransmetues që ndihmojnë në qetsimin e nervave dhe inkurajojnë një gjëndje më të mirë shpirtërore të vazhdueshme. Përveç përfitime dhe ushqyvese që përmëndë me erët, Për mbajtja e ullet e kalorive dhe fibrave mund të ndihmojë gjithashtu në umbi e peshës. Për më tepër, ju mund të bini edhe në peshë me konsumin e mandarinave për shkak të elementve që stopojnë urin në trupin tuaj. Mandarina janë një frut shumë i pëlqyër dhe i kërkuar në treg gjatë stinës ku ato gjenden me shumic. Antioksidante që gjenden të mandarina tullin kolesterolin e kesh dhe largojnë radikale të lira në organizëm shumë të pasur me fiber mandarina stimuloj në rënje në pesh dhe nëse konsumohen mandarina regullisht, tensioni jua i gjaku do tjeti e kulibruar. Vitamina C të kjo frut plëtshje lufton gripin dhe forcon imunitetin. Konsumi mandarina dhe ose ushqimeve dhe tjera të pasur me vitaminën C, nësa keni ngrë në produktet të përmajtje të lartekuri, rritë mjaftë thithje në këti minerali në organizmin duaj. Konsumi i mandarinave është një përbërës shumë i mirë natyror për të mbrojtur zemrën tuaj nga dëmtimet e minimizuar dhe sasinë e kolesterolit brenda gjakut tuaj. Mandarinat si agrume shmangin dëmtimet oksiduese brenda arterjeve tuaj dhe riparojnë elasticitetin e enve të gjakut. Mandarinat gjithashtu janë një nga agrumet të më të mira për shëndetin e zemrës, Ato ofrojnë në shumë përfitime për tretjen të uaj dhe gjithashtu janë të pasura edhe me vitamina C. Vitamina A, vitamina B1, vitamina B2, vitamina B3, vitamina C, kështu dhe kalcium, hekur, proteinë sheqer dhe uj. Përveç këtyre vitaminave dhe mineraleve, mandarina është një burim i pasur me folat dhe beta karoten qka i shtonë përfitimet shëndetsore dësaj. Falë për bërësve të saj, mandarina është ala dhe kockave dhe mirë funksionin e zemrës dhe të zorve. Vë informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë. Të mos së zvëndësojnë në këshila nga mjeku juaj, ose ofru e si e kujdesi të uaj shëndetsor. Dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake nërve primet, ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta të gjonit këtë video, do ju të i bërnit like dhe ta shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që do e informohen dhe miqët e tu.